Jo, për gjë, për ne shqiptarët, në fakt, jemi mësuar me këto teknika për të mbuluar se çfarë po luhet këtej, nxjerrim diçka nga ana tjetër, tamam si ata magjistarët, prestigjatorët, po. Tani, besoj se të gjithë jemi ndjeni të lajmit javës nga Zeusi, nga mreti, po, legalizimi e hashashit. Në fakt, i myllëm gjithë halet që kishim deri tashi, a kupto? Po, dhe vetëm kjo gjë na kishte mungu. Po, se çdo gjë tjetër e kemi në vit, çdo gjë tjetër. Se tani të gjithë flasim për benefitet që sjell hashashi. A kupto se do rrisi ekonominë, po legalizimi i hashashit do ketë vende të reja pune, po përfitimet që sjell, përfitimet ekonomike, po. Po, ka përfitime, po, harrojmë se në qarë krize jena, në qarë abuzime shbohet në këtë vend mërvla, qarë korupcioni, qarë politike bohet në këtë vend mërvla. Edhe, pa pritur pasaj lexon në portale, se qeveria është ajo qeveria që i ka gjithë portalet e veta, kuptohet, dhe lexon në portale, lajmet me të mush menjen ty, se sa i domosdoshëm është hashashi për shoqërin. Po, sidomos për shoqërin ton. Po, jo se e ka menu mirë mreti, e ka menu mirë Zeusi, se ne jemi shoqëri që zakonisht, ose përgjithsisht kemi ankthe. E ka menu mirë mreti, se thot, i tekem darë. Ta heq ankthin. Bo mua bet me një brirëshin, bo mua bet me qufon, me tipin, dhe më dhe një shumë mirë, pavashisht se do shohësh halucinacione, po ankthin ta heq, dorë me një, po edhe pavashisht se do shkaktoj pasaj humbjet përqendrimit, humbjet memorjes, të inteligjences, po nuk ka problem, ankthin ta heq, dorë me një, po, ka dhe nga ta që thonë pasaj, hashashje, ja, më, dohoni është ma i domshëm. Hashashi ka lezet, nuk të bëtë dom fare. Po. Dhe bukra fare pastaj, janë ata që thonë, qyqa, po neve gjyshvit na e kanë pasdonë me flejtë gjumre? Na e zishin qaj me fjetë gjumë, po, se ashtu ka pasin bomë për parë. E zite i a qaj me fjetë gjumë, edhe ne të shkretit, nga që 25 vite resht e zishim e fjetë gjumë edhe lullzoj komunizmi se ishim gjumë gjithë. Ore, këtu si po shkon puna, problemi do jetë me të kap me i cigare hashash, do hash burg, se po të kapen me ser hashashje, e kam proces legalizimi, vla. Pasaj, me ardhjen e pranverës, se shqiptari a i gjdo me dit, me afto tjetë fitim prurse, nuk i intereson as gjë tjetër më mbot. Dhe me ardhjen e pranverës, gjitha serat, nga lushnja e poshtë, nga lushnja e sipër, cep Shqipërisë, të gjitha serat, e, besonja, mjaftot legalizohet, se kena përthymi kriz damotje, kena përthymi kriz trangli, kena përthymi kriz speci, se s'ka për të kultivu kush mo damote speca trangli. Hashash, o vla! Hashash! Do lullzoj, më vla, do lullzoj. Dhe në gjithë këtë lullëzim që jemi, dua të them se kemi edhe diçka tjetër me se të krenohemi, sepse Shqipëria po lullëzon, pa tjetër, po. Nga një ranketim që ishte bërë sa i përket universiteteve në botë, po, cilësisë universiteteve në botë, Shqipëria me plot entuziazëm e them që ishte sërish në vëndet e fundit. Arritjet! Bravo! Po. Dhe brezat që po rriten, brezat që po dalin, brezat që po vin. Na roja shashi. Po për arsimin, mos e pyt fare. Zysha! Ajo jem drejtim. Zysha! Zysha!